Zoti Kryetar, fort i përndershëm imam, fort i përndershëm baba, të përndershëm priftërinj, zonja dhe zotërinj. Doktori Gjipardhi përmendi fyellin e Faikut, ndjesë pastë. Edhe ai fyelli i Faikut më kujton një mesele. Si Faiku, ashtu edhe unë kam patur një dobësi për muzikën, edhe kur vajta në Shqipëri duke ditur ato hallet e mëdha që kishim të përballnim, mora edhe një fyell pas. Që këtu atje të harronj hallet. Ditën e parë kur pata gjeta kohët t'i bie pakës fyellit, Ky bashkëfjalim ngjau në kafenenë e parë të Tiranës. Si venë punët e Shqipërisë? Keq e mos më keq, thotë ai djali. Cili është shkaku vallë? E, shkaku ti e di, tha. Kur kryeministri i bie fyellit edhe Shqipëria digjet, bëre hesap. Edhe s'ishte vetëm halli me kryeministrin që i binte fyellit, ishte dhe halli i ministrit të luftës i cili kishte shumë Dashuri të madhe për vallet e evgjitkave. Gjithnjë thërriste shokët edhe ipte drekëra edhe thërriste evgjitkat e Tiranës të losnin vallat. U ndodh edhe unë një herë në një nga ato zijafete. Edhe t'ju them të vërtetën, U çudita me ato vallet e bukura të evgjitkave të Shqipërisë. E pastaj m'u kujtua se s'janë vetëm evgjitkat tona që lozin vallet e bukura, evgjitkat e Spanjës, ato vallet spanjolle për shembull, të cilat janë me famë në tërë botën, kush i lot më bukur? Evgjitkat edhe evgjitët e Spanjës. Janë valle spanjolle, jo vallet e evgjitkave, se ndryshojnë nga vendi në vendin. Po, evgjitët dhe evgjitat s'kanë ndonjë punë tjetër të shkretën edhe rrojnë me muzikën edhe me artin, edhe ato specializohen në atë degë. Kështu që kemi vallet e bukura spanjolle të lojtura nga evgjitkat e Spanjës, evgjitët e Spanjës, vallet e bukura të Shqipërisë, të cilat lohen prej evgjitkave, avazet e bukura që lohen prej evgjitëve të Shqipërisë, avazet e bukura të Hungarisë, prapë evgjitët e Hungarisë, edhe avazet e bukura Edhe vallet e Rusisë, të cilët përsëri i lozin evgjitët edhe evgjitkat e Rusisë. Këto të gjitha m'u kujtuan këto dy vjetët e fundme që ardhën disa kompanjira të Maqedonisë, të Jugosllavisë edhe të Greqisë. Edhe programi i tyre natyrisht ishin vallet e tyre të cilat i quanin kombëtare. Nga ato vallet e grekëve dhe të maqedonasve dhe të sërbëve, 80% ishin valle shqiptare. Ajo është përshtypja ime. Do të ishte një gjë e bukur sikur tanët, shqiptarët tanët, të na dërgonin dhe ata një trupë e cila të na prezentonte vallet shqiptare, ashtu siç i kemi parë, ashtu siç i ka, kam parë dhe unë vetë, kur na thërriste ministri i luftës, Edhe ashtu siç i kam parë kur na thirri Loni Kristos një herë në një dasmë në Devoll. Ato vallet e devollinjve, edhe ato vallet e evgjitkave të Tiranës, edhe ato vallet që shikojnë në fshatin tonë, me të vërtetë janë vallet e klasit të parë, edhe mund të them të vetëmit të cilët mund të rrinë pranë shqiptarëve, janë spanjollët dhe rusët. Shoku ynë Nik Kreshpani na këndoi një këngë të nënës, edhe ajo m'u kujtoi një një mesele të nënës sime ndjesë pastë. Lëvdata e saj ishte kjo. Djali im ka vetullat më të trasha në fshat. Nëna ndjesë pastë nuk çante kokën fare se Ç'kisha prapa vetullave. Tashi mund të vijmë në temën e ditës. Shumë nga shqiptarët na qahen me këtë mënyrë. Por e ç'kini bërë që lëvdoheni aq shumë? Edhe kur ta thonë me këtë mënyrë natyrisht është sikur ta presin gjuhën. Se s'kemi lënë kusur, i kemi bërë që të gjitha, po thua. Ç'kishim në program të bënim? Kishim në program të bënim një Shqipëri independente dhe e bëmë. Të mira të keqe e bëmë. Nuk u mund të presim, më kuptoni, nga foshnja që t'i ketë të gjitha mirësitë. Foshnja duhet t'i jepet, foshnjës duhet t'i jepet kohë, të rritet dhe të tregojë se ç'është. S'mund të t'i qortosh prindrit edhe të thuash ç'kini bërë me këtë foshnjë këtu. Duhet të presësh që sa të rritet foshnja dhe të tregojë se ç'lule është. Shqipërinë nuk e kishim në program ta bënim, e bëmë, bëmë një Shqipëri independente, kishim në programin tonë që të bënim një kishë autoqefale të Shqipërisë, e bëmë, të mira të ligë, e bëmë, ua lemë si barrë të tjerëve që t'i mirësojnë, po, ne e bëmë. Tashi, pasi të bëjmë këtë lëvdatë, duhet të heqim vërejtjen shokëve e t'u thomi, Që këto të gjitha nuk i bëmë nga e mosqena, nga hiçja. Për shembull shumë thonë se patriot, shqiptarët s'kanë patur patriotizëm. Gjë më e gabuar se kjo s'ka. Hap mbletën shqiptare të Efthim Mitkos, të botuar më 1878, ku ka mbledhur këngë popullore të cilat Janë disa nga ato janë nga shekulli i 18, edhe disa nga ato janë nga shekulli i, i 19. Do t'ju them një nga këto vjershat popullore e cila është në mbletën shqiptare, e cila, e cila provon katërçipërisht që shqiptarët kanë patur një patriotizëm të thellë Përpara se të nisi ajo që quajmë Lëvizja Shqiptare Moderne, të cilën ne e nisim që nga koha e Kristoforit që më 1875. Vjersha që do të popullore që do t'ju deklamoj tashi është shkruar më 1850, kur u bë kryengritja e Labërisë në kohën e Tanzimatit. Turqia deshte të impononte Tanzimatin, një kanun të përgjithshëm për tërë viset e Turqisë. Edhe ahere, ajo domethënë që Ca të drejta të paka vetëqeverimi kishin shqiptarët do t'i merrte edhe ato Turqia. Edhe kështu vendi do të robërohej fare, edhe populli u ngrit. Kryetrimat e kësaj lëvizjeje qenë Rrapo Ekali, Hodo Nivica edhe Gjon Leka. Kënga që do t'ju them tashi është kënga e Rrapo Ekalit. Është vetëm 11 radhë. Do t'jua them se ma kujton Faiku i cili e mbante gjithnjë në gojë dhe gjithnjë e deklamonte. Edhe pastaj do t'jua analizoj pak. Hajde mor Rrapo e Kali, kur thërret sa tundet mali, hajde mor Rrapo e Lule, lum si ti bilbil që zure një pasha me shtatë tuje. Topi bam e ti po tutje, plumbat të binin mi supe, As u trembe, as u tute. Se Hodo Nivica shkoi, kofshën derrit ia dërmoi, ngriti flamurin tek kroi. Pse lufton o derëzi? As për mua, as për ti, po për gjithë Shqipëri. Hapni mbletën e shqiptare, mbletën shqiptare të Efthim Mitkos që ta gjeni këtë këngë të shkruar jo më vonë se 1850. Ato tri radhët e fundme tregojnë se cili ishte qëllimi i asaj kryengritje, ishte për tërë Shqipërinë. Tashi do t'ju bëj një analizë të paktë këtu që të shikoni se kjo vjershë me këto 11 radhë është një kryevepër e vërtetë të cilën mund ta shkruante një nga poetët e parë të botës. Shikoni tash se si e përshkruan Rrapo e Kalit. Në kohën e Rrapo e Kalit s'kishte telefona. Edhe Rrapo e Kali kur thërriste labrit të mblidheshin për të bërë luftën, i vetmi telefon që kishte ishte zëri i tij. Edhe shikoni sa bukur e përshkruan. Hajde mor Rrapo e Kali kur thërret sa tundet mali, kur bërtiste e or shok, edhe tundej mali i tërë, gjithë labrit e dëgjonin, edhe që të gjithë mblidheshin. Tri radhët e pastajme. Lum si ti bilbil që zure një pasha me shtatë tuje. Pashai që zure ti kishte shtatë tuje. Tujet ishin tamam si ato yjtë që mbajnë gjeneralët e Amerikës. Kemi gjeneral me një yll, gjeneral me dy yj, me tre yj dhe me katër yj. Përmi katër yj s'ka gjeneral. Gjithashtu edhe në Turqi kishte pashallarë me katër turje, po jo pashallarë me shtatë turje. Po, vjershëtori do të thotë se çfarë pasha zuri, ai pasha që dy herë sa pashallarët e tjerë, domethënë gjenerali më i mirë i Turqisë, edhe e shtypi apo e kali. Shikoni tash ato tri vargjet, tri radhët e, që vijnë pas. Çfarë strategji, çfarë taktikë mbajti Rrapo e Kali që e shtypi këtë gjeneral të dorës së parë të Turqisë? Topi bam e ti po tutje, plumbat të binin mi supe, as u trembe as u tute. Domethënë me, me një trimëri të thjeshtë edhe asnjë zanat, asnjë mjeshtëri tjetër. Tashi, ç'gjë e ndiste, ç'gjë e shkaktoi këtë hov të pathyer të shqiptarëve. Vjershëtori na e thotë përsëri me tri radhë, se Hodo Nivica shkoi, Kofshën derrit ia dërmoi, ngriti flamurin te kroi. Hodo Nivica, ai derri të cilit ia, ia theu kofshën, që thua që Hodo Nivica ishte turku. Ngriti flamurin te kroi, ishte flamuri i kryengritjes, flamuri i lirisë. Edhe më në fund, qëllimi për të cilin bëhej e tërë kjo luftë, prapë përsëri në tri radhë, ta thotë vjershëtori, ustai i madh nuk humbet shumë fjalë. Dy tri fjalë mjaftojnë për të. Pse e lëfton o derëzi? As për mua, as për ti, po për gjithë Shqipëri. Kështu që ne nuk e inventuam, nuk e çpikëm patriotizmin shqiptare, e gjetëm. E vetma gjë që bëmë është që atë patriotizëm që ekzistonte midis shqiptarëve u përpoqëm ta organizojmë, ta kanalizojmë. Vetëm atë gjë bëmë. Tashi, arsyeja për të cilën na vajti puna mbarë ishte se kishim një popull me të vërtetë i cili e deshte Shqipërinë. Edhe një popull i cili jo vetëm kishte patriotizëm, pat, virtutin e patriotizmës, por kishte edhe disa virtuta të tjera, nga të cilat do të numërojmë vetëm një, të cilën na e kanë thënë që të gjithë të huajt të cilët kanë vizituar Shqipërinë. Kur hyri Shqipëria në Lidhjen e Kombeve, përfaqësonjësi i Hindit, i cili ahere rastisi të ishte një muhamedan, Muhamed Aliu, bëri këtë lëvdatë për shqiptarët. Sot tha bëmë punën më të bukur që qasmë Shqipërinë në Lidhjen e Kombeve. Sikur të studioni historinë e gjithë kombeve që janë çliruar, nuk do të gjeni asnjë shembull të si këtë që shohim sot në Shqipëri. Shqipëria është e vetmi vetmi vend në të cilën tri fera të ndryshme, të cilat kudo gjetkë, pasanikët e të cilave kudo gjetkë theren me njëri-tjetrin, janë bashkuar për të krijuar një shtet indipendent. Ky është i vetmi vend thotë në botë në të cilin muhamedanë, ortodoksë dhe katolikë janë lidhur që të gjithë dhe kanë bërë një shtet indipendent. Edhe ky nga sa di, thoshte, shtoi, është i vetmi vend i cili ka një shumicë muhamedane edhe na dërgon këtu si përfaqësonjës një peshkop ortodoks.